Unë mendoj që Pra, nuk është kjo një tërheqje kjo një tërheqje Albin Kurtit? Jo, ku që po ju pyes, nuk është kjo një tërheqje? Një zgjidhje racionale, e cila e zhbllokon gjendjen në cilën ndodhen katër komunat tona, unë nuk e shoh si tërheqje. Mençuria dhe urtësia dhe maturia në gjetjen e zgjidhjeve në së bashku me partnerët tan, nuk e di se ku qëndron aty tërheqja. Unë jam shumë e bindur që ne kemi nevojë të ofrojmë një ambient të përshtatshëm për një jetë normale për qytetarët tanë edhe në ato katër komuna. Mirë po, në anën tjetër, presidenti Serb Vučić nuk ka për të hezituar, për shkak se, që për të qenë të sinqertë, nuk është çështja tek katër kryetarët. Jo, patjetër. Çështja është afër mësh këtë ditë. Siç nuk ka qenë as çështja tek targat e veturave, siç nuk është çështja e ngjyrës së dritave të rrugëve në ato komuna e cila mund të bëhet. Ato do kapen me çdo gjë, kështu që jam do gjen pretekst kudo. Ne kemi nevojë për një strategji afatgjatë së bashku me partnerët tanë, sepse nëse ne rrim vetëm duke zgjidhur vazhdimisht konfliktet dhe krizat e shkaktuara nga Serbia, atëherë ne nuk do të bëjmë asnjë hap përpara. Pra, zonë mesë ju po thonë që nga kërkesat e para të ditëve të para kur u prodhua ky tension, deri më sot ka lëvizje këtë kërkesave, pra ka qenë X kërkesa, 20 kërkesa, tashmë janë 4 kërkesa, pra ka pasur, ka qenë roli i kryeministit Albin Kurti, qeverisë tuaj, në uljen e kërkesave të ndërkombëtarëve derisa arritëm aty ku arritëm dje? Jo, nuk ka qenë në uljen e kërkesave, ka qenë në gjetjen e rrugëve për të shtensionuar situatën. Ne kemi menduar që kërkesat në të kaluarën mund të kenë qenë të tepruara dhe nuk e kemi ndjerë vetëm komod me një pjesë të kërkesave, sepse kemi besuar që ato nuk do të kontribojnë. Për shembull, largimi në ato momente i një numrit policëve nga ndërtesat dhe rreth ndërtesave në një fazë kur aty ka pasur dhunë masive në rrugë, nuk ka qenë rruga e duhur. Sot kemi një situatë tjetër, sot mund me kamerat tuaja mund të shkoni në veri pa rrezikuar që do të sulmoheni nga rrugat. Ku shumë kolegë gazetar janë sulmuar, po. Sulmuar ditët e para. Prandaj situatat e reja kërkojnë hapa të rinj, kërkojnë zgjidhje të reja dhe nuk mund të themi para 12 vjetësh ke pas thënë që Jo, para 12, para 2 javësh, 3 javësh po flasim, që kur vajten kryetarët në përzyra. Nuk po flasim 12 vjet më parë, se nëse 90, nëse kthehemi 12 vjet më parë kemi këto deklarata të kryeministit Kurti që nuk qëndrojnë, por nuk duhet të shkojë 12 vjet më parë, 3 javë më parë. Ju kuptoj çfarë thotë.